إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، تندرون vllazni pasi mbaruam surën Muhammed, do të fillojmë tani me surën Fath, e cila sura është prej sureve medenije, do thotë kur i ka zbritur Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në periudhën medinase, dhe është sura shumë e mirë, është sura që ka përkujtime të mëdha për besimtarët dhe ka përfitime të mëdha prej saj. Ti lexojmë tani 7 ajetet që do t'i lexojmë tafsirin e tyre sonte me lejet Allahut subhanahu wa ta'ala. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna fatahna laka fathan mubina ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما. Vllazit të nderuar, kjo sure është sure medenije, siç e tham, do thotë ka zbritur në periudhën medinase. Dhe shkaku i zbritjes së saj është se kjo sure quhet sura El-Fath. Fath do të thonë çlirimi, fitoria. Kjo po kuptimi i saj. Dhe në fillim të saj thot Allahu subhanahu wa ta'ala inna fatahna laka fathan mubina. Dhe ty, ja Rasulullah, ta kemi hapur, ta kemi dhënë një fath të madh, do të thonë ta kemi jap një fitore të madhe. Ta kemi dhënë, do thot ty, ja Rasulullah, të kemi dhënë një fitore të qartë të madhe. Kur kanë zbrit këto ajete i kanë zbrit Muhamedit sallallahu alaihi wasallam pas marrëveshjes së Hudejbiyes. Po marrëveshja e Hudejbiyes ka qenë në vitin 6 sipas Hijretit,
në vitin 6 sipas hijretit ka qenë në Hudejbia. Muhamedi sallallahu alaihi wa sallam në atë vit është nis me sahabit e tij të bëj umre. Dhe është nis bëj umre, por i ka marrë mushrikt dhe i kanë thënë jo, nuk do të lejo me bajt umre si vjetë, bëjmë marrëveshje. Dhe kanë bërë marrëveshje Muhammedin me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam për anë pushim, për 10 vjeçar. Dhe kanë marrë për pikave të marrëveshjes, ka qenë që muslimanët në vitin e ardhshëm të bëjnë umre, jo këtë vit. Dhe të vazhdoj marrëveshja për 10 vite. E Allahu subhanahu wa ta'ala këtë marrëveshje të paqes e ka quajt feth. E ka quajt do thot fitim dhe çlirim. Çfarë do thot kjo? Kjo do thot se jo gjithmonë vetëm lufta sjell fitoren, po shpesh herë edhe paqja dhe anëpushimi dhe marrëveshjet sjellin fitoren. Nga se shpesh herë muslimanët gjatë kohës së paqes arrin më shumë të përhapin fenë e Allahut subhanahu wa ta'ala sesa në kohë të armiqësive me armiqtë e tyre. Dhe ndodh që paqja mes muslimanëve dhe jo muslimanëve dhe anëpushimi të jetë shkak për çlirim të madh, të jetë shkak për hyrjen e njerëzve grupe të mëdha në fetë e Allahut subhanahu wa ta'ala dhe të jetë shkak për gjëra shumë të mëdha, të mira. Prandaj muslimani gjithmonë duhet të jetë praktikues i fesë së Allahut subhanahu wa ta'ala, qoftë në kohë të rahatisë, qoftë në kohë të vështirësisë. Dhe ta di se feja e Allahut subhanahu wa ta'ala është e ndihmuar tërë kohën. Dhe mos mendoj se kjo fe është vetëm luftë, se kjo fe është vetëm gjak, se kjo fe është vetëm do thotë tortura. Jo, kjo fe po ka luftë në të, ka armiqësi ndaj armiqve të Allahut subhanahu wa ta'ala, por ka edhe paqe. Ka edhe paqe. Dhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, Allahu subhanahu wa ta'ala ja ka thujt këtë paqe feth dhe çlirim. Që të na kanë përdorur populli përpara, kanë thënë e ka bë feth punën, do thonë e ka bë feth, e ka çliruar, ka bë punë të mëdha. Kjo është qëllimi i saj. Thot Allahu subhanahu wa ta'ala i ka thënë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam inna fatahna laka fathan mubina. Thot ty të kemi dhënë një shërim të madh, një fitore të madhe, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu 'alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Po që ti falë Allahu subhanahu wa ta'ala ty gjunat që i ke bërë më herët dhe ato të cilat do t'i bësh më vonë. Dhe do t'a plotësoj mirësinë e tij ndaj teje dhe do të udhëzoj në rrugë të drejtë. Dhe se Allahu do të ndihmoj ty me fitore, do të jep ty fitore dhe ndihmë të qartë, dhe e cila do të jetë ndihmë shumë e fortë dhe e madhe. Ndihmë shumë e fortë dhe e madhe. Muhamedi sallallahu alaihi wa sallam kur i ka zbrit do të thotë kjo sura, kur i ka zbrit kjo ajete Muhamedit sallallahu alaihi wa sallam, e ka thujt këtë sure si qëllim shumë të madh. E transmeton Buhariu nga Al-Bara ibn Azib radiyallahu ta'ala anhu se ka thënë Baraja radiyallahu anhu, shoku i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ka thënë ju e konsideroni fitoren dhe çlimin e Mekkes se ai është çlirimi. Dhe po, ashtu do të ka qenë, çlirim ka thënë çlirimi i Mekkes. Mirë po ne, shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e konsideronin bej'at ar-ridwan, që thot bej'an që ja kemi dhënë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, besatimin që ja kemi dhënë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam ditën e Hudejbiyes, dhe ishim me Muhamedit sallallahu alaihi wasallam 1400 vet. Do të kanë qenë me Muhamedit sallallahu alaihi wasallam 1400 vet dhe janë besatuar Muhamedit sallallahu alaihi wasallam se do të luftojnë dhe nuk do të tërhiqen.
do të luftojnë dhe nuk do të tërhiqen. Dhe kjo besatim thot ja kanë dhënë sahabit e pejgamberit sa këtë beja ka dhënë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam thot. Thot edhe në atë vend thot ka qenë një bunar thot, një pos i ujit. Thot e kemi pirë krejt ujë dhe s'ka met asnjë pikë thot në të. Nuk ka met asnjë pikë ujë në të. Dhe i dërguari Allahu sallallahu ka dëgjuar thot për këtë punë. Ka dëgjuar se ai pos, ai bunar është terr ai bunari. Atë thot pejgamberi sallallahu thot ka ardhur është ulur te skaji i do te bunari, është ulur Muhamedi sallallahu. Thot pastaj thot e thirrri thot kërkoi një an dhe mori abdes prej asaj ane. Dhe pastaj thot e hudhi ujin poshtë në bunar. E hudhi ujin poshtë e bunar thot. Thot pastaj thot u mbush thot ai bunar thot dhe u mbush plot me ujë, u mbush plot me ujë. Saqë pitëm ne dhe pitëm kafshët tona. Kjo është një prej mrekullive të shumta të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, thot prej mu'gjizatave të Muhamedit sallallahu prej ajeteve që Allah subhanahu wa taala ka dhënë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, është se ka dalë uji edhe prej dorës së tij sallallahu alaihi wasallam, mes gishtave të tij dhe kisi shën këtë rast dhe ka hudh ujin në pos në bunar dhe është mbush pusi plot me ujë që të pinë muslimanët të përfitojnë prej atij uji. Po ashtu Imam Ahmedi ka transmetuar nga Umar ibn Khattabi radhiyallahu ta'ala anhu, ka thënë isha thot me dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam në një udhtim. Thot dhe e pyeta për një gjë. Dhe e pyeta atë 3 herë. E pyeta 3 herë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe thot ai nuk mu përgjigj fare Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. 3 herë e pyeta Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe ai nuk mu përgjigj fare. Pastaj thot thash në vetveten time thot mbet nana jote pa ty, kjo thakalet ka ummuka është thonë thot mbet nana jote pa ty, do thot i vdish nana stane, thot Ibn Khattab thot 3 herë thot e pyete Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe nuk ta ka kthy. Thot edhe atë thot i hipa thot kafshës të cilën thot devës së tij apo çka thot dhe lëviza atë devën time dhe u largova thot se nga frika se Allahu subhanahu wa taala do të zbrez diçka nga Kur'ani me cilën do të më çortoj mua, ose do të zbrez diçka që do të ketë çortim për mua, thot. Atë thot ka thënë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam thot edhe më thirri thot dikush, se ka qenë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ta thrasin Umerin radhiyallahu ta'ala anhu dhe i ka thënë nazala alayya al-barihata suratun hiya ahabbu ilayya min ad-dunya wa ma fiha. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam mbrëm thot më ka zbritur një sure që është më e dashur te unë se sa dunjaja dhe çka ka në të. Ajo fjala Allahut inna fatahna laka fathan mubina yaghfir laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Që Allah thot që ta dini vlerën e kësaj sure e ndëgjoni këtë hadith. Thot se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë që kjo sure për të është më vlefshme se sa dunjaja dhe çka ka në të. A pja japim na vlerën kësaj sure, apo e mësojmë këtë sure? A kemi mësuar përmendsh këtë sure të Allahut subhanahu wa ta'ala? A kemi praktikuar këtë sure, a kemi lexuar kuptimin e tyre? Nëse vërtet jemi pasues të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, nëse vërtet e dojmë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, atëherë duhet, nëse jemi të vërtet pasues të tij, duhet ta dim këtë sure, duhet ta dim kuptimin e kësaj sureje dhe ta dojmë këtë sure ashtu siç e ka dashur Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, që ka thënë se e dua dhe është më e dashur për mua se sa dunjaja dhe çka ka në të. Se sa dunjaja dhe çka ka në të. Dhe po ashtu ka thënë Enesi radhiyallahu ta'ala anhu,
thot I ka zbrit Muhamedi sallallahu alaihi wasallam kjo pjesë e surës që Allahu ty të fal gjunat para prake dhe gjunat në të ardhmen të cilat do t'i bësh. Dhe I kanë thënë Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hani'an mari'an laka ala hani'an mari'an ya Rasulullah. O Rasulullah, ka thënë plumt urime thot si hani'an mari'an për hajr të toftë ose e gëzofsh këto ajete të cilat të kanë zbritur ty ja Rasulullah. Thot Allahu subhanahu wa ta'ala të ka qartësuar çfarë do të bëj ty, çfarë do të bëj me ty. Të ka thënë se ty do t'i fal gjunat para prake dhe gjunahet që do të vinë në të ardhmen. Po çfarë do të bëj me neve? Çfarë do të bëj me neve? Thot atëherë Allahu subhanahu wa ta'ala ka zbritur ajetet që do të vinë më vonë, thot ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار që besimtarët dhe besimtaret t'i fus në xhennete poshtë të cilave do të rrjedhin lumenj. Poshtë të cilave rrjedhin lumenj. Dhe kjo I ka gëzuar shumë besimtarët. Kjo I ka gëzuar shumë besimtarët. Dhe thot ata të cilët e besojnë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe pasojnë rrugën e tij, do të jenë në xhennete poshtë të cilave rrjedhin lumej, poshtë të cilave rrjedhin lumej. Prandaj vllazit e mirë, thot prandaj këto vllazit e mirë, ky ajet edhe një herë. Ajeti fillim që thot inna fatahna laka fathan mubina, thot është shlirim nga Allahu subhanahu wa ta'ala, fitore nga Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe për nga se me këtë fitore, me këtë marrëveshje, ka njerëzit janë thot në vend të luftës, tani kanë pas paqe. Dhe thot njerëzit janë tubuar njëri me tjetrin. Dhe muslimani, besimtari ka folur me kafirin dhe është përhapur imani dhe është përhapur dituria e mirë. Pse ka folur besimtari me mos besimtarë, nëse kanë pas ndonjë nevojë, kanë folur me njëri tjetrin dhe besimtari e ka thirrur mos besimtarin në fetë e Allahut subhanahu wa ta'ala dhe është përhapur edhe më shumë feja e Allahut subhanahu wa ta'ala. Thënia Allahut subhanahu wa ta'ala liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Kjo thotë që Allahu ty t'i fal gjunahet para prake dhe ato të cilat do të vinë më vonë. Kjo është prej veçorive të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Veçori në të cilën askush nuk I bën, nuk është bashkë me të me Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Kjo është veçori në të cilën nuk I bashkangjitet askush Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Thot nuk ka në asnjë hadith se nëse dikush e bën një punë, Allah do t'ia falë atij gjunat para prake dhe gjunat që do t'i vinë më vonë. Që do t'i vinë më vonë për tërë kohën. Dhe kjo është prej mirësive të Allah subhanahu wa ta'ala me cilën ka veçu Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Dhe Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është në tërë punët e tij, në tërë punët që I ka bërë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, ka qenë I bindur ndaj Allah subhanahu wa ta'ala në mirësinë ndaj Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe kjo mirësi dhe kjo vlerë që ka arrit Muhamedi sallallahu alaihi wasallam nuk ka mund të arrit askush përveç Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është njeriu më I mirë në të gjitha gjërat. Dhe është zotëriu I prisi I njerëzve në dunjë dhe në ahiret. E për këtë pse ka arrit këtë punë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam? Për shkak se ka qenë shumë I bindur ndaj Allahut subhanahu wa ta'ala. Për shkak të bindjes së madhe, për shkak të nënshtrimit komplet që ja ka bërë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam Allahut subhanahu wa ta'ala, Allahu ja ka dhënë këto të mira. Allahu ja ka dhënë këto të mira Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Nga se kur është bërë, do thotë betejë, kur është bërë marrëveshja e Hudejbjes, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka qenë me një deve dhe ka vazhdu të ecë dhe është ndalë devja, s'ka lëviz më. Është mundu ta
të nxisë të lëviz, nuk ka lëviz më. Dhe atëherë kur Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, laqad habisaha habisul fil, ka thonë. E ka ndal atë ai që e ka ndalur elefantin. Nëse shëdini tregimin vllazin të mirë, tregimin e ashabul fil, ata të cilët kanë ardhur ta shkafrojnë Mekën, ta shkafrojnë Qabën në vitin kur ka lind Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, e kam pas me veten një elefant. Mirë po, kur është afru elefanti rreth kufive të Mekkës, të haremit, elefanti mos ka lëviz, nuk ka shku drejt Kabës. Dhe ata e mundu me shty me eca elefantin në drejtim të Kabës, nuk ka lëviz. Nëse kanë kthy mbrapa ka ec. Nëse ka shku përpara, nuk ka ec. Pejgamberi sa ka thonë, siç e ka ndalë Allah subhanahu wa taala atëherë elefantin, edhe devën time e ka ndalë tani. Dhe nëse më vinë mushrikët dhe më kërkojnë diçka, do të marrëveshje, nga se Allah subhanahu wa taala po don që mos të vazhdojmë më tutje. Ka thonë wallahi ka thonë, nëse do të më pyesin diçka, do të më kërkojnë diçka nga unë, me të cilën ka madhrim të ndalesave të Allah subhanahu wa taala, gjithsesi do t'ju përgjigjem. Do t'ju përgjigjem atyre. Dhe ata thot kanë ardhur, kanë bërë marrëveshjen e Hudejbiyes, dhe kur Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ju bind Allahu subhanahu wa taala plotësisht, Allah subhanahu wa taala ka thonë inna fatahna laka fathan mubina. Ty ta kemi dhënë një fitore të qartë, që t'i falë Allah subhanahu wa taala ty gjunohet paraprake dhe gjunohet që do të vinë në të ardhmen. Dhe pastaj ka thënë, pastaj wa yahdika siratan mustaqima, dhe do të udhëzoj ty në rrugë të drejtë, në atë që ti do t'i udhëzosh njerëzit në fenë e drejtë, në fenë e vërtet islame, në shariatin e vërtet islam, do t'i udhëzosh njerëzit, dhe që në këtë fe, e cila nuk ka asnjë mangësi, është fe e plotësuar nga Allahu azza wa jall. Pastaj ka thënë Allah subhanahu wa taala, "Yansurak Allahu nasran aziza", dhe për shkak të bindjes tënde që ke ndaj nga Allah subhanahu wa taala, Allahu subhanahu wa taala do ta ngrit pozitën tënde dhe do të ndihmoj ty ndaj armiqve tuaj. Siç ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadith të vërtetë, ka thënë: "Ma zada Allahu 'abdan bi'afwin illa 'izzan, wa ma tawada'a ahadun lillahi 'azza wa jalla illa rafa'ahu Allahu ta'ala." Nuk thot Allahu nuk i shton robit me falje që i bën robi, thot nëse robi ja fal dikujt të këqija që i ka bërë, Allahu përmes asaj faljes që ai ka bërë do ta ngris këtë rob, dhe do ta bëj krenar, dhe nuk ndodh që dikush të ul veten, dhe të bëhet modest për hir të Allahut, përveç se Allahu do ta ngris atë rob. Sa herë që i e modest ndaj robëve të Allahut subhanahu wa taala, sa herë që i ja fal ti robëve të Allahut subhanahu wa taala ato të këqija që ata ty t'i bëjnë, Allah subhanahu ty do të ngris dhe pozitën, dhe do të ngrit ty me. Për këtë arsye Umar ibn Khattabi radiallahu ta'ala anhu ka thënë, thot, nuk ndodh ti që ta dënosh më shumë një rob i cili bën gjuna ndaj Allahut duke të bët keq ty, përveç se duke ju bindur Allahut, bindur ata në veprimin tënd që ki ndaj teje, në veprimin tënd që ki ndaj ti, për shembull. Qysh është kjo shembull? Kjo është si shembull, për shembull, kur muslimanët, ta marrëm si shembull, ty dikush bën keq, flet keq ndaj teje, do thot, ai person që flet ndaj teje keq,
dhe nuk ka bazë për të folur keq ndaj teje, ai do thotë i ka bërë gjuna Allahut me veprimin e keq ndaj teje. E ti qysh e dënon atë person? E dënon më së miri duke ju bindur Allahu subhanahu wa taala në veprimin tënd ndaj ti. Thotë, ai flesh keq për te, ti lutesh për Allahun për të. Lutesh te Allahu subhanahu wa taala për të. Ai thotë mundohet me të bëj keq, ti mundosh me bë mirë. Thotë, në këtë mënyrë e torturon të keqen. Në këtë mënyrë e torturon të keqen dhe e dënon të keqen, siç na ka mësuar Umar ibn Khattabi radhiyallahu ta'ala anhu. E për këtë arsye muslimanët qysh në kohët e hershme, për shembull kur kanë pas punë me Khawarijët, për shembull në kohën e Aliut radhiyallahu ta'ala anhu. Khawarijët të kohën e kanë pas specializim të tyre, fushë të specializimit mi bë qafira muslimat. Dhe ti konsiderojnë muslimat kafira dhe ti luftojnë muslimat. Por kundër kësaj, muslimat ata nuk i kanë bë qafira. Dhe ti kanë konsideru se ata janë musliman, mirë po musliman zullumçar. Mirë po nuk i kanë konsideru si kafira. Dhe në këtë mënyrë i kanë luftu duke ju bindur Allah subhanahu wa taala në kundër veprimin e tyre ndaj tyre. Pastaj vazhdon Allahu subhanahu wa taala, pastaj thot: "Huwa alladhi anzala as-sakinata fi qulubi al-mu'minina liyazdadu imanan ma'a imanihim. Walillahi junudu as-samawati wal-ard, wa kana Allahu 'aliman hakima." Dhe ai është Allahu subhanahu wa taala i cili ka zbritur qetësinë, rahatin në zemrat e besimtarve, që t'i shtohet atyre imani me imanin e tyre, mbi imanin e tyre. Dhe Allahut i takojnë ushtarët e qiejve dhe tokës, dhe Allahu është ai më i dituri dhe më i urti subhanahu wa ta'ala. Allahu subhanahu wa ta'ala u azbriti sahabive të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam qetësinë dhe rahatin pas marrëveshjes së Hudejbiyes, nga sa ata ishin të përgatitur të bëjnë umre, të përgatitur e kanë dhënë besën Muhammedit sallallahu alaihi wasallam të luftojnë dhe të mos kthehen mbrapa, do të kanë qenë gati 1400 sahabë të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam kanë qenë gati të luftojnë deri në vdekje dhe mos të kthehen mbrapa. Përkundër kësaj, kur është bërë marrëveshja, janë kthyer dhe me Allah ka çu qetësinë dhe rahatin në zemrat e tyre. Dhe u ka shtu imanin përtej imanit të tyre. Kjo është një nga argumentet e shumta të Ahlusunnetit se imani shtohet dhe pakohet dhe mangësohet. Shtohet me punë të mira dhe mangësohet me punë të këqija. Me punë të këqija. Pastaj vazhdon Allah subhanahu wa taala: "Walillahi junudu as-samawati wal-ard." Allahut i takojnë ushtrit e qiejve dhe tokës. Me lajket e Allah subhanahu wa taala i ka ndorë Allahu subhanahu wa taala. Dhe po ta dërgonte një melek të vetëm, mund t'i shkatronte të gjithë kafirat me lejen e Allahu subhanahu wa taala. Mirë po Allahu ka bërë që këtë dunja ta bëj sprovë për besimtarët. Ta bëj sprovë se apo i bindën Allahu subhanahu wa taala, apo bëjnë gjihad fi sabilillah, gjihad me vetveten dhe gjihad me armiqt e Allahut subhanahu wa taala. A janë në gjendje të sakrifikojnë, të bëjnë sakrificë dhe përpjekje me pasuritë e tyre, me vetët e tyre, me familjet e tyre, janë në gjendje të sakrifikojnë për hir të Allahut subhanahu wa taala. Përndryshe për Allahun është net, veç e urdhon një melek prej melekëve të tij dhe bën çka të dojë subhanahu wa taala. Mirë po Allahu subhanahu wa taala ka urtësi të madhe. Për këtë ka thënë: "Wa kana Allahu aliman hakima." Allahu është shumë i ditur dhe shumë i urtë. Din kur t'i vendos gjërat, din kur t'i jap fitore besimtarëve dhe din kur t'i sprovoj besimtarët me të mos kenë fitore. Nga se
kjo është urtësi prej Allahut subhanahu wa ta'ala. Pastaj vazhdon Allahu subhanahu wa ta'ala thot liyudkhil al-mu'minina wal-mu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha, dhe që përmenun thot që t'i fuz besimtarët dhe besimtarët në xhennete poshtë të cilave rrjedhin lumej, ku do të qëndrojnë përgjithmonë, ku do të qëndrojnë përgjithmonë, ku do të qëndrojnë përgjithmonë, wa yukaffir anhum sayyi'atin, dhe do t'u afal atyre gjunahet. Na përmenëm hadithin e Enesit më herët se sahabiti kanë thonë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam thot urime mysh dhe për hajt koftë e Rasulullah që ti thot e arritë këtë shkallë që Allah t'i falë ty gjunahet e paraprakave të ato të ardhmet, po për neve çka? Atëherë Allah ka zbritur atë që besimtarët t'i fusë në xhennete, besimtarët dhe besimtaret t'i fusë në xhennete poshtë të cilave rrjedhin lumen ku do t'jenë përgjithmonë. Pastaj thot wa yukaffiru anhum sayyi'atin, dhe t'u afal atyre gjunahet dhe gabimet, dhe mos t'i dënoj për atë, por t'u afal ato dhe t'u shlyj ato dhe t'u mbuloj ato dhe t'i falenderoj dhe t'i bëj rahmet robët e tyre. Wa kana dhalika 'inda Allahi fawzan 'azima. Dhe kjo është te Allahu fitore shumë e madhe. Fitore shumë e madhe. Të futja në xhennet është fitoria e madhe. Çka thon Allahu subhanahu wa taala, "Faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al-jannata faqad faz." Edhe kush është larguar nga xhenami dhe është futur në xhennet, do të ka fituar. Kjo është fitoria. Futja në xhennet është fitoria. Kjo është fitoria e vërtetë. Pastaj ka thënë Allahu subhanahu wa taala wa yu'adhib al-munafiqina wal-munafiqati wal-mushrikina wal-mushrikati adh-dhannina billahi dhanna as-saw. Dhe ti dënoj Allahu subhanahu wa taala munafiqët dhe munafiqet, thot hipokritët dhe hipokritet, mushrikët dhe mushriket, ata të cilët mendojnë për Allahun mendim të keq. Ata që kanë mendim të keq për Allahun. Mendojnë akuzojnë Allahun subhanahu në urtësinë e tij. Çfarë urtësie pat Allahu mos më na dhon fitore tani? Pse s'na dha fitore? Pse u bë paqja? Pse nuk besojnë në urtësinë e Allahut subhanahu wa taala në veprimet e tij. Nuk I dorëzohen Allahut subhanahu wa taala plotësisht në vendimet e tij. Prandaj mendojnë keq për Allahun. Na mendojnë keq për Allahun subhanahu wa taala për atë që kanë pas mendim të keq për Allahun subhanahu wa taala. Allahu I dënon ata. I dënon Allahu subhanahu wa taala ata. Përsa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna billah. Mos të vdes askush prej juve përveç se duke pasur mendim të mirë për Allahun subhanahu wa taala. Besimtari mendon gjithmonë mirë për Allahun subhanahu wa taala. Ka mendim të mirë për Allahun subhanahu wa taala. Dim se Allahu subhanahu wa taala ka urtësi shumë të mëdha. Edhe mendon mirë për Allahun gjithmonë. Mendon mirë për Allahun subhanahu wa taala gjithmonë. E këta mushrikët dhe mushriket dhe munafiqët dhe munafiqet thot alehim da'iratus sawt. Atyre I qoftë thot e keqja. Dhe Allahu është hidhruar me ta dhe I ka mallkuar. Dhe mallkimi I Allahut është të largohen nga rahmeti I tij. Të largohen nga rahmeti I tij, nga se laneti I Allahut, mallkimi I Allahut është thot prej laneti I Allahut është të largohet dikush nga rahmeti I Allahut subhanahu wa ta'ala. Wa a'adda lahum jahannama wa sa'at masira. Dhe ja ka përgatit atyre xhehenamin, dhe sa vend I keq është ajo, sa vend kthim I keq është xhehenami. Vend kthim I keq është xhehenami që Allahu subhanahu wa ta'ala ua ka përgatit mushrikëve dhe mushrikeve, munafikëve dhe munafikeve. Pastaj ka thënë Allahu subhanahu wa ta'ala walillahi junudus samawati wal ard.
wa kana Allahu aliman hakima. Pra, e përsërit Allah subhanahu wa taala se Allahut I takojnë ushtritë e tokës dhe e qiejve dhe tokës. Dhe Allahu është shumë I urtë dhe shumë I ditur dhe shumë I urtë subhanahu wa taala. Prandaj o besimtar, mendo mirë për Zotin tënd dhe mos ki mendim të keq për Zotin tënd.